Nipi kryetari të drenasit Ramiz Ladrovcit, Ndriçim Bujupi, ka gjetur punë. Ai është punësuar si specialist i inxhinierisë së ndërtimit në institucionin që udhëhiqet nga DAJ IT. Angazhimi i këtij në këtë pozitë sipas partive opozitare në këtë komunë është kulmi i nepotizmit. Nuk e nje historia qeverisë pas lufte, një nepotizëm të skajshëm ashtu siç ka ndodhur gjatë qeverisjes së zotit Ramiz Ladrovci në komunën e Drenasit, ku kulmi i kësaj është tani më një muaj më parë është punësuar si inxhinier edhe djali i motrës. Vet Bujupi, i cili u punësua së fundmi, nuk ka pranuar të flasë për atë vend, por zyrtarë të komunës së Drenasit thonë se ai ka qenë kandidati i vetëm që ka aplikuar për këtë pozitë. Në një përgjigje me shkrim, zëdhënës i komunës Bekim Dobra ka thënë se ai ka plotësuar të gjitha kriteret e rekrutimit, ndërsa lidhja farefisnore sipas tij nuk ka pasur asnjë ndikim. Procedurat e rekrutimit i zhvillon komisioni që është i pavarur dhe çdo diskriminim ndaj secilit kandidat të mundshëm është i ndaluar, rast në të cilin nuk është paraqitur asnjë ankesë sepse nuk ka pasur të interesuar të tjerë për këtë pozitë. Nuk ka pasur asnjë ndikim afërsia që ju pretendoni. Të gjitha procedurat janë zhvilluar sipas ligjit dhe kritereve të caktuara në konkurs. Megjithatë, drejton Ajazi pretendon se kandidatet e tjerë janë tërhequr nga gara në atë çast që kanë kuptuar që konkurent është nipi i kryetarit. Mundet me kona personi vetëm, për në momentin që persona tjere kanë kuptu që në atë konkurs ka konkuru dhe djali i motrës kryetarit, atëherë me automatizëm të gjithë janë tërhiqë nga ai konkurs, të kjo është mëse normale. Unë po them edhe njëherë, nuk e nje historia qeverisë në komunën e Drenasit një nepotizëm të skajshëm ashtu si që ka ndodhë tash e 6 vite. Ai thot se nuk do duhet vazhdon të procedura e përzgjedhjes pasi në garë ishte vetëm një kandidat. Por zyrtarët e Ministrisë së Punëve të Brendshme nuk e sqarojnë sa duhet këtë çështje. Megjithatë, lënë të kuptohet se procedura e rekrutimit mund të vazhdojë edhe me vetëm një kandidat. Nëse gjatë verifikimit paraprak të aplikacioneve nga Njësia e Burimeve Njerëzore ka mbetur vetëm një kandidat, për arsye se kandidatët tjerë që kanë aplikuar nuk i kanë plotësuar kriteret e konkursit për pozitën e fjalë, procedura e rekrutimit vazhdon edhe me një kandidat. Angazhimi i nipit të kryetarit Ladrovci si ekspert i ndërtimit është ngritur për diskutim edhe në seancën e fundit në Kuvendin Komunal të Drenasit. Mirë, po sipas tyre, nuk është marrë me shqetësim nga kryetari, i cili është arsyetuar me mungesë të kandidatëve të tjerë.